përshëndetet në kanalin tim. Unë jam Brikena dhe sot do të tregoj se çfarë do bëjmë tek si konkurs shahu që bëhet tu tek universiteti jonë dhe do merremi me organizimin, me konkurrentët dhe në fund do dalë fituesi. Tani është rreth ora 6, po nisën 7:30, ne do ikim më parë me qenë se jemi unë jam tek klubi matematikës që jemi si punë ato organizuesit bashkë me klubin e psikologjisë. Edhe do ikim atje të shohim si do organizojmë edhe pastaj çfarë do bëjmë. Mos harroni të bëni subscribe që t'ju vinë njoftimet kur të hedh video të tjera dhe follow në Instagram këtu lart. Kjo është veçja ime, janë këto pantallonat e gjera të Zarës. Kjo bluzja që është e bërë me porosish me onedirection. Okay, let me show you. Zane, Mirani tek her gjajnë që se njithni dhe kjo gjaketa që është thriftit ka që në 100 vjetë. O zotë sa po arrita të katra do vinë. Janë qizë me Dr. Martin edhe këtu. Ciao, ciao, se ika. Pas kanalur të tjerët. Hi. Hi, jam vlogging. Hello. Hi. Is it a vlog? Yeah, for my channel. If it hasn't moved, they can go on one or two. Okay. But if it has moved, they can go one. Jemi akoma tek raundi I parë. Do të thonë, kam 5 tavolina edhe kanë luajtur nga dy konkurrentë, secila normalisht edhe janë bërë 5 grupe, po tani janë 5 grupe të tjera, po që janë prapë te raundi I parë, nuk janë të njëjtit personale të ndryshëm. Po pecim. I'm not competing. Përshëndetje, sot është një ditë tjetër, edhe tani po ikim të luajmë ping pong me Arkleidën. Edhe pastaj ndoshta do ikim tek boksi, më shumë mundsi do ikim, dhe pastaj 7:30 kemi një film tek spanjishtja. Haj. Kemi një film tek spanjishtja sepse like, nesër where are you going? Këtu, këtu. Është tek skapta. Oh, you can ask him. We have no balls. Oh, there are people playing here. Kulluaj. Sa po ndodhi një super fail, sepse ato njerëzit që ishin këtu, I thanë ne që kur po iknin që lutem ma mund ta lëni vetëm topin nga që e kishin marrë këto para nesh, mos shkojnë ta kthejnë lart dhe të na japin ato që janë. Në fakt ishte topi on. Edhe kështu që nuk kemi top. Të njëshit të boksi, sepse ping-pongu ishte një super fail, sepse s'kishim topin, edhe kështu që hajde ikim atje. Mora? Okej. Do kjo anë. Ç'kemi njërës. Na, dy kush? Këtej, këtej, këtej. Këtej, këtej, këtej. Këtej, këtej, këtej. Këtej, këtej, këtej. Marvel, ashtu një gjavë. Këtej, Tani... Tani... Do na duhet blitë si kam shtypjen kur të hapim të derën. Se më kam pjohës! Se... Se... Isn't it fun though? Oh, no... Yeah, I did, va, pësh blitë... Me qelë s'plak! That's the point, pëse më e qelë! Se që kërë këshu kërë këtë duke si e ke përgjë ato... Duhet të hapësh një dyrë duke të këshu e bën kërë dhe mërë. E ke përgjë ato dyrë që kanë ato gjonë elektrikë, që të hapësh I jashtë duke. Si Edhe pse ne jemi te boxing club, do hym gjithsesi. Ja, çu mund. Oh, çe kanë dritat nez. Ato ishin ato të. Shikoni njerëz, just enjoy, enjoy the view. What the? Holy shit. Mirrors. Holy shit. Am luçu. Përshëndetje. Po na po na kush brain on. Po mbyllë, se jemi më kështu. Po të vjen njëri nëse ne kemi marrë çelsin gjithsesi. Po, po, po.
Shikoni çfarë ka këtu. Holy shit, po s'kam gjetur. Ka shumë gjëra. Shiv, kam vakur. Ka dhe kokorët. Kam me kokorët. Ka dhe një gjë që na iku truri ku e pa në fillim. Jan këto. Çfarë? Por puna. Wait a second. Puna është që pse këto rrin këtu brenda? I bie që i përdorin shumë veta të njëjtat. Po do të më përdor. Wait a second. Mbaj pak të dorë. Ne nuk do vrasim njëra tjetrën, nuk do përlishemi me njëra tjetrën. Jo, po ato që bëjmë boks, mos më thuaj që përdorin të njëjtat, s'ka logjik. Nuk besoj. Kush bën bok? Ka një bok? Ka. Jan ato ca shqiptarët tonë që. Nice. Pastaj këtu është edhe një kështu direkt me mor. Pastaj janë këto dy këtu super. Ka dhe një met që okej, mos i shkoni këtë pjesën por. Këtu është për gjithë pjesën e të mina. Që kemi pa me da. Edhe që të kemi. Okej, pastaj. Everything she knows.
All of me loves all of you, love your person, all your edges, all your perfect imperfection. I give you all, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning, 'cause I give you all. Dedim ki bu kız kaçmaz, gönlümden davranı dedim kaçmaz. Mantığım duygular madır yapma bakmaz, dönüp de sana bakmaz. İmkansız ve hayır olan kalp ona. Duru atıp duru dedim saçın dikkat et sakın kaybolma. Kabul etme lazım da imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım? İmkansızım, imkansızım. Çıktı lan kadındaki vicdansızın. O derdim neydi derdimden başka? Ha. Dedim ki felaket, felaket, felaket. Bu kız bir affet, bir affet. Gözüm gözüme değse. Dedi ki götür beni aya, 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 aya. Oh, cilt ayağım Ezhel, Ezhel çocuğum. Okay. Sakın baba. Kirsten, sesli bu. You are unforgettable. I need to get you a look. Right now. I swing my heart across the line and my face is flashing sign to get out. To be young and in love and in New York City. New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love and in New York City. I've told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. I thought I made it obvious. I thought I made it clear. Well, it is friendly out for you. Thank you.
qeni në video tjetër, mos harroni të bëni subscribe, like dhe follow në Instagram. Ne tani do ikim çojmë të detyra të mia boksi zushës ti do zëm se shapati sot, edhe që çojmë po ikim. Ciao.